Rikthehemi miq të dashur me ëndrrën e profesionistëve shqiptar që gjejnë vend pune pa pasur nevojë për miq, pa pasur nevojë për një tesër, një ëndër kjo e mbetur vetëm e till. Shifrat tregojnë të kundërtën. 190 aplikant excelent, 42 të punësuar, një panoram kjo e trisht. Megjithatë, në detaj do të flasim me të ftuarit tanë më mëngjesin e sotëm. Kemi Ilirana Kuçanën, pedagoge, sigurisht nuk ka nevojë për shumë prezantimi. Mëngjes, Ilirana Kuçanën, mirë se erdhe. Gjithashtu do të jetë me ne edhe ndoshta bashkëvuajtës excelent, termat do i gjejmë rrugës, Gledis Muhameda, është diplomuar si një nga studentët me arritjet më të larta akademike gjatë vitit 2021 në SHBA, sigurisht nga këta që ne nuk i marrim punë se s'na duan. Megjithatë, Banka e Rezervës Federale dhe Universiteti Floridës së Veriut e kanë nderuar me çmim të posaçëm. Mirëmëngjes. Përshëndetje Gledis. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Ti dukesh që s'ke gjetë punë shtet nga fakti që është ora 7:25 dhe po tek unë është ora rreth 1:20 e natës, por aktualisht unë jam në SHBA dhe jam i sigurt që po të isha atje do ishte shumë e vështirë të gjeja punë shtet sepse do duhej me patjetër të kthehesha në patronazhist ose në një ushtar të bindur të Partisë Socialiste, kështu që mendoj se shanset do ishin zero. Absolutisht. E qartë. Zonja Ilirana, në fakt po e nis me fjalinë e kryeministrit, as miq dhe as parti, por për parësi në bazë të parimit merit preferencë. Pse nuk është mbajtur sot ky premtim i kryeministrit? Unë mendoj që për sa i përket premtimeve të kryeministrit nuk është mbajtur asnjë premtim që ka të bëjë me studentët, me të rinjt, me arsimin. Ne pamë kryeministrin e vendit i cili në vitin 2018 protesta studentëve e gjunjëzoi qeverinë, e gjunjëzoi edhe kryeministrin e vendit, pati shumë premtime boshe, të cilat realisht nuk janë mbajtur asnjë premtim. Të rinjt sot nuk kanë shpresë, sepse shikojnë që të zësh një vend në administratën publike, duhet të jesh patjetër nipi ose mbesa e dikujt në Partinë Socialiste, ose duhet të jesh patjetër militant partie. Kjo është patjetër këmban alarmi. Të mendosh që në Shqipëri sot ke të rinjë dhe të reja jashtëzakonshëm, nuk është e vërtetë ajo çka thot kryeministri i vendit, që kjo rini është rinia e kafeve, kjo rini kërkon shpresë, kjo rini kërkon motivim, patjetër që kjo rini kërkon siguri mbi gjitha si çdo vend evropian dhe si çdo vend që duhet të themi që të rinjt dhe moshatarët e tyre e kanë të sigurt vendin e punës kur mbarojnë një cikël studimesh. Fatkeqësisht duhet ta themi që unë kam studentin tim i cili ka mbaruar me mesatare 9.5 dhe ma shërben kafën e mëngjesit çdo ditë. E kjo mendoj unë që është trisht. Realitet i hidhur. Kjo mendoj se është këmban alarmi. Kjo mendoj që shqiptare duhet të reflektojnë mirë, të mendosh sot që studentët ekselencës nuk ka asnjë student ekselencës, paktën në 11 vite që unë kam që jap mësim, asnjë nga studentët e mi të ekselencës nuk punojnë në administratën publike. Një panoramë kjo pak makabër, mbi të gjitha nëse do na duhet të pyesim veten, çfarë i bën kjo sistemit? Pra, çfarë do të thotë nëse çdo prind në këto momente po përdor si argument pikërisht këtë? Dil mirë me mësime, se e gjithë jeta do bëhet sigurisht më e lehtë, do të jetë më e lehtë për gjetur pozicione, do të jetë më e lehtë për qenë një individ i respektuar në shoqëri. Çfarë i bën kjo moralit shoqëror? Dhe mbi të gjitha një eksperiencë nga Gledisi të doja, se si i trajton Amerika, përveç eksperiencës tënde personale, si i trajton Amerika studentët e ekselencës, cilat janë avantazhet konkrete, direkte, të shpejta, të prekshme? Atëherë, jo vetëm studentët e ekselencës, po pothuaj se të gjithë studentët gjatë gjithë viteve të studimit kanë mundësi për të kryer internship të ndryshme, kanë mundësi të aplikojnë në kompani të ndryshme të cilat janë të lidhura direkt me universitetet ku ata studiojnë dhe kanë mundësi të tregojnë veten e tyre dhe aftësitë e tyre gjatë viteve të studimit, por dhe më një herë mbas përfundimit të studimeve në këto kompani. Gjë e cila për fat keq nuk funksionon siç duhet, pra kjo marrëdhënia e biznesit, e kompanive, e shtetit me universitetet në Shqipëri është pak ngërç që nuk funksionon siç duhet. Këtu janë mundësitë shumë të mëdha. Për të shtuar diçka për atë çka tha zonja Kuçana përpara, studentët shqiptar janë të njëjtët student si në Shqipëri si dhe kur dalin jashtë Shqipërisë. Nuk mund të themi që janë të rinjtë e kafeve sepse
po këta student shkëlqejnë në këto universitetet të ndryshme në bot, shkëlqejnë në kompanit ndryshme ku përnojnë, shkëlqejnë në administratet ndryshme të vendeve ku studiojnë dhe punojnë. Kështu që ky etiketim i kryeministrit duket shumë pejorative, vulgar dhe i pavend në këtë rast. Ndërkohë, si mund të ndryshohet kjo, zonja Kuçano? Pra, çfarë do të na sillte dhe si mund ta shtymë ne qeverinë drejt një lirimi, liberalizimi të vendeve të punës që është pak paradoksale për ekselentët? Administrata publike sot në Shqipëri është administrata më politizuara, më militanteske. Dhe patjetër që kësaj qeverie i duhen militantë në mënyrë që të firmosin tender abuziv, që të firmosin djegsa, që të firmosin diçka, gjithçka që është antiligjore dhe gjithçka që ju duhet shefave të tyre. Një student ekselenca që mbaron absolut nuk mund të firmosë diçka që është abuzive. Unë personalisht në eksperiencën time disa vjeçare me të rinjt, unë nuk dua të kem se është mëngjes dhe nuk do ta nisim mëngjesin me doza pesimiste. Për të rinë do të ketë shpresë, sepse unë jam e bindur që ata kanë në dorë fatet e tyre dhe ata duhet të vendosin për fatet e tyre. Ato që ka unë ju them çdo ditë në auditor, ju duhet jeni ata që duhet ndiqni ëndrat tuaja, ju duhet jeni ata që luftoni për ëndrat tuaja. Po luftojnë, zonja Kuçana, po punojnë më shumë nga të gjithë, sidomos ekselentët, dhe duket se është pak e vështirë, veçanërisht nëse shohim këto shifra, numrin të diplomuarve me 9-ta dhe 10-ta. Është kategoria që po punësohet më pak sot në shtet. Çfarë po i themi fëmijëve? Dil me 5 se mund bësh dhe ministër arsimi, nëse me 5.5 ishte kjo. Nikola. Forca që kanë rinia duhet ta detyrojë çdo qeveri ta gjunjëzojë përpara rinisë, përpara të ardhmes. Pra, duhet kemi parasysh që ne kemi përgjegjësi shumë të madhe. Kemi të tashmen dhe të ardhmen duke i edukuar. Dhe ata duhet me këmgullje të vazhdojnë dhe çdo qeveri që kanë përballë t'i detyrojnë ata që t'ju japin atë çka ata meritojnë. Unë do t'ju sjell një shembull shumë të një nga mikeshët e mia e cila realisht ka shkëlqyer në universitetet më të mira të Londrës, në universitetet të ndryshme, nuk gjeti vend pune në Shqipëri pra dhe ka marrë Universiteti i Londrës pedagoge, shkëlqen atje. Pra kjo sa është e trisht, nga ana tjetër duhet të jetë edhe shtysë e fortë për të rritë, duhet të jetë motivim për të luftuar dhe për ta detyruar qeverinë që kjo administratë publike, e cila është kthyer një administratë militanteske, të jetë një administratë përfaqësuese, dinjitoze, që të bëjë politika të shëndetshme, sepse duhet të themi që ne kemi njerëz të cilat merren me politikat publike, shërbejnë qytetarëve në politikat publike dhe për kaq kohë sa aty merren militantët. Pra, takova një nga studentët e mi i cili është, unë nuk kam ngelur asnjë student 11 vite, po i vetmi student që nuk donte vetë kalonte, e takova në Ministrinë e Drejtësisë, ishte bërë drejtor. Dhe mendova realisht që po bënte një internship. Dhe i thash, po ti këtu? Tha, zysha, unë këtu jam drejtor, tha. Edhe kjo është realisht këmban alarmi dhe ne duhet jemi pa tjetër shumë të kujdesshëm, sepse këtu kanë të bëjnë fatet e vendit. Dhe për kaq kohë sa rinia largohet se shpopullimi, pa tjetër pikërisht nga kjo ka ndodhur, janë larguar profesionist, janë larguar student që kanë mbaruar me mesatare të shkëlqyër, janë larguar njërës të cilët realisht i kanë dhënë shumë këti vëndi, po nga nga tjetër, këta të rinë, këta student shkëlqejnë në çdo vend të botës. Në çdo universitet të botës na bëjnë jemi krenar, që jemi shqiptar. Absolutisht, absolutisht, zonja Kuçano, po ka një problem, për shembull, Gledisi dhe i gjithë brezi ose gjenerata e Gledisit, në momentin që stabilizohet, vlerësohet në një vend tuaj, ndërton hapat e parë të një karriere, sa është probabiliteti i Gledis që ti të kthehesh për një punë të zakonshme, administrate, apo për gjithë farë lloje pune në shtet, apo në privat në Shqipëri? Atëherë do e marr pak gjerë këtë përgjigje sepse do e nis nga arsyet fillimisht të cilat janë të shumta, arsyet e largimit. Studentët, me që po flasim për studentët, largohen për arsyet ndryshme që lidhen për një jetë më të mirë, për një punë më të mirë, për një arsim më të mirë, për shkak të korrupsionit, dhunës, presioneve, shantazheve dhe të gjitha këto arsye janë përveç se arsye të dhimbshme, kanë edhe dëme, për shembull dëme ekonomike, dhe marë me që është fusha ime që studioj. Këto janë miliona euro të larguara nga shteti shqiptar
pra nga buxhetet këtyre familjeve brenda shtetit ton, të dërguar në shtetet tjera të botës. Nga një studim që kam lexuar para rreth 2 muajsh, edhe po ndaj me ju një kuriozitet, shtetet fuqishme dhe të mëdha si Australia fitojnë më shumë nga studentët internacional sesa nga eksportet e naftës dhe të gazit. Dhe zakonisht në këto studime gjithmonë duket qartë që vendet e pasura tentojnë të mbesin të pasura dhe vendet e varfura tentojnë të mbesin të varfura, sepse kemi fenomenin brain gain dhe brain drain që njihen, pra thithja e trurit dhe largimi i trurit. Duke pas parasysh gjitho arsyet shumë të atë largimit, unë do thoja që ne si unë vetë jam i angazhuar në Departamentin Brain Gain dhe Ekselenca pranë Partisë Demokratike dhe një nga shumë nisma që ne kemi marë është dhe laboratori ideve, ku një nga idet që ne kemi si studentë dhe profesionistë shqiptarë që jetojmë në vendet ndryshme të botës, është sugjerimi që kemi bërë për Partinë Demokratike që me ardhin pushtet të Partisë Demokratike të krijojnë kushtet që në Shqipëria të shërbejë si një vend që ofron mundësi për të bërë outsourcing. Pra, outsourcing për të gjithë që na shohin, këta studentë apo profesionistë shqiptarë të cilët jetojnë dhe punojnë këto vende të botës, munden që të punojnë online nga Shqipëria për kompanitë më të mëdha të botës me një laptop, me internet dhe të gjithat ardhurat e tyre këta i sjellin në ekonominë shqiptare. Por këto janë qindra miliona euro që i vinë ekonomisë shqiptare, që përkthehen në inovacione, përkthehen në biznese të reja, përkthehen në ide të reja, në aftësi të reja. Këto shërbejnë për rritjen e pagave, shërbejnë për kualifikimin, edhe për dhënien e optimizmit të trimëve të tjerë që ndodhen brenda vendit e kështu me radhë. Kështu që me disa nisma të caktuara mund të bëhet shumë. Mjafton të dëshira e madhe, sepse dëshira e studentëve dhe profesionistëve është, unë njoh shumë këtu, njoh shumë me anë të njohjeve për shkak të angazhimit tim në departamentin Brain Gain, në Partinë Demokratike, njoh studentë dhe profesionistë shqiptarë në mbar botën, dëshira shumë e madhe për të kontribuar, thjesht duhet nisma, duhen disa kushte, janë krejtësisht leta, krejtësisht bëshme, thjesht mjafton dëshira e mirë. Por nuk bën. Nuk bëhet. Në fakt, zonja Koçona, para pak vitesh vetë kryeministri ka prezantuar platformën punë të mbarë pikal, sipas së cilës ka njoftuar se do të ishin në vende vakante 803 në total, 601 në shërbimin civil dhe 202 nga ana tjetër në institucione me kod pune. Vendet të cilat do duhet të ishin zënë, do duhet të ishin në dispozicion nga studentët ekselent. Nëse sot në këto pozicione punojnë vetëm 42 studentë ekselent, lind pyetja natyrshëm, kush është punësuar në këto vende? Si që thash edhe në fillim të bisedës që kemi së bashku, unë thash që administrata publike është administrata më militante që ka njohur ndonjëherë historia. Në vitin 2022 janë punësuar vetëm 5% të studentëve të ekselencës. Në çdo vend të botës, mendoj që do ishte padurim për të marrë studentët e ekselencës, sepse në qoftë se mos të marrë privati, mos të marrë huaj. Pikërisht pra. Po një kuriozitet, pikërisht këtu zonja Kuçana. DAPI, Departamenti i Administratës Publike, platforma mësues për Shqipërinë dhe çdo platformë që presupozohet se funksionon sot në Shqipëri për punësimin e njerëzve, janë elektronike dhe me pikëzim. Si ndodh që po tregojmë pak naiv tani, po si ndodh që studentët me notat më të shkëlqyera automatikisht nuk janë në kryet listës. Flavio. Pra i bie që gjitha këto i kemi kot në këtë vend. Flavio, ndodh si që ndodh me çdo tender, ndodh si që ndodh çdo gjë në këtë vend. Edhe kjo nuk është fare e çuditshme dhe nuk mendoj se shqiptarët kanë nevojë t'ju shpjegojmë këtë pjesë. Ata e dinë shumë mirë se si ndodh. Çështja është si do ta zgjidhim dhe çfarë do të bëjmë ne për të ardhmen e shqiptarëve. Se çfarë ka ndodhur në 10 vite dhe se ku ka përfunduar Shqipëria, administrata publike, studentët të rinj, nuk besoj se ka më nevojë për komente sepse gjithçka është parë tashmë. Unë mendoj se çfarë duhet bëjmë dhe si duhet ecim përpara. Nëse ne do duam që të kemi një administratë publike të shëndetshme, që të prodhojë politika publike të mira, që të ketë shërbim për qytetarët, që të shërbejë ashtu siç ndodh në çdo vend të botës, patjetër duhet të kemi profesionistë. Dhe për kaq kohë sa vazhdimisht kryeministri i vendit artikulon në çdo takim,
profesionist kemi, thot, pun kemi, politikin pastaj thot nga ana tjetër. Pra një po ta shikosh në vetvete. Një improvizim i gjatë gjithkohës atë pjesë bën. Unë dua t'ju them të rinjve dhe të vazhdoj të këmbgul të kjo pjesë, të rinjë shqiptar e din shumë mirë që sot ka vetëm 5% pra. Në vitin 2022 ka vetëm 5% të ekselencës që punojnë administratën publike. Pa dashti paragjykoj edhe kjo 5% ka patur diku një mik, një lidhje, një parti. Të rinjt nuk kanë pse të aderojnë parti politike për të pasur një vend pune. Të rinjt duhet patjetër të investojnë tek vetja tyre, të ngrihen profesionalisht, të jenë ekspert të aftë në jetën e tyre, të krijojnë veten e tyre dhe më pas se duan të merren edhe me politikë, por nuk duhet të jetë detyrim për të marrë me një parti politike për të pasur një vend pune. Kjo nuk ndodh në asnjë vend botës përveç se në Shqipëri. Kur shikon Kosovën, sa shpejt ka ecur me hapa galopant. Dhe shikon se sa reforma ka bërë. Dhe shikon se çfarë reforma shërsimore ka bërë. Çfarë avantazhe ka sjellë. Çfarë avantazhe ka sjell. Liberalizimi i vizave është rregullt nga ana tjetër në një kohë kaq të shpejt, kaq rekord, thua më fal. Po si ka mundësi që në 33 vite demokraci ky vend vazhdon vetëm ecën mbrapa dhe nuk bën asnjë hap përpara. Edhe kjo patjetër shaka një grusht ndaj sloganit kjo, po tashi këtu pretendojnë ata që do ecin përpara pas 14 majit. Pastaj dua të them edhe diçka realisht se mu duk sa fyse dhe poshtruese për shqiptarët slogani i kryeministrit, kishte mbledhur disa të rinj, të cilët të këta të rinj të bënin tallava. Jo, nuk është kjo rinia. Nuk është ky populli shqiptar që kërkon cirkë dhe tallava. Populli shqiptar dhe rinia kërkojnë të ardhme, kërkojnë siguri, kërkojnë patjetër meritokraci mbi gjitha. Dhe unë mendoj që kjo është vetëm thirrje për çdo të ri dhe të re që na ndjek. Për çdo prind i cili na ndjek, është një këmban alarmi për vendin. Pra, katandisja administratës publike në militant dhe të testera partije, patjetër tani po ta shikoni kemi nga patronazhist kemi aktivistin, pra ata gjejnë përfundimisht, kthehemi tek shpreha e famshme Aleksandër Mik, ata janë specialista. Dhe gjatë gjithkohës ta gjejnë një platformë për të kamufluar, për të manipuluar, për të patronazhuar në mënyrë që të dinë edhe çfarë bën Flavio te shtëpia, çfarë bëj edhe unë, dhe cili do nga ne kur dalim nga shtëpia, kur hym, kë takojm, gjithçka. Un kam përgjigjen e ati telefilmit Cekes, qa bëjmë ne tre ndit, si gjithë njerëzit. Por, Gledis, të lutem, për të mbyllur pyetje fundit për ty, cili do t'ishte apeli për kolegët dhe moshatarët e tu që ndodhen në përbot, cili është kontributi që ata mund t'japin për vëndin nga ati ku ndodhen, sigurisht? Atëherë, duke qenë se një shumë student shqiptarë, thashtë dhe më parë, një shumë profesionistë, të cilët kanë dëgashëm të kontribojnë, apeli im do ishte që ne duhet të bashkohemi, ne duhet të mos e humbim shpresën dhe pse i kemi gjitha kushtet në disfavor dhe duhet që të bashkojmë forcat për qenë pjesë e nisave të ndryshme me këtë rast bëj thirrje të gjithë bashkëshatarëve të mi ose profesionistëve të tjerë të cilët ndjenë të nevojshme ose ndjenë se mund të kontribojnë të bashkohen me departamentin Brain Gain dhe Ekselenca në Partinë Demokratike, të bashkohen me nismat tona dhe jam i sigurt duke parë dhe vazhdimsinë deri më tani që fjala jonë, idetë tona do dëgjohen, marrë shkas këtu shumë nismat tonat janë dëgjuar dhe më thani, ne kemi pas nisma për qenë pjesë e fushatave elektorale të kandidatëve për bashkit të koalicionit bashkitojmë dhe në është dhe në mundësia shumë ide tonat janë shpalosur në këto fushata nga këtu po përmend një shembul për gjithë, për shembul taksa e përkoshme infrastrukturës arsimore, sugjerimi për të hequr këtë taks abuzive është dhe nga departamenti jonë për kandidatin Zotin Bedin Këliqi, gjithashtu shumë ide të tjera për Zotin Boqin Elbasan, për Zotin Arjan Hoqin Kamës, gjithashtu po punojmë me doktor Berishën për një nismë të quajtur libri punëve të mira të Partisë Demokratike, e cila është një broshur që do dali në ditët në vazhdim para përfundimit të fushatës elektorale dhe do shpërndahet të gjithë simpatizantët e Partisë Demokratike, por dhe të gjithë shqiptarët
për të shërbyer si një rifreskimi asaj memorjes së mirë të Partisë Demokratike ndër vite, gjithë punët e mira që Partia Demokratike ka bërë që nga viti 1992 e me radhë. Kështu që nisma ka, zëri po na dëgjohet, kushtet janë shumë optimiste dhe jemi shpresë plotë, besim plotë që më mirë do bëhet, duket ne jemi gjithkohës të updateuar me çka ndodh në vendin tonë, gjatë gjithkohës mund ta them me bindje që jemi të updateuar shumë herë më shumë se sa jemi të updateuar me vendin ku jetojmë dhe e shohim që ka një frym një frym ndryshimi, frym optimiste, kështu që i ftoj të gjithë të bashkohen, i ftoj të gjithë të japin idetë të tyre, kontributin e tyre dhe të shërbejë gjithë secili si një, po themi, si një trampolin për të kaluar këtë fazë të keqe dhe gjithë këto humbje të mëdha resursesh humane, humbje të mëdha financiare, humbje të mëdha idesh inovative, humbje të mëdha kualifikimesh, aftësish, energjish që përjeton Shqipëria çdo ditë me largimin e rinisë, me largimin e studentëve, me largimin e shtresës mesme, profesionistëve. Absolutisht e qartë, absolutisht e qartë, Gledis. Në fakt, shumë nga trinjtë ekselente i kemi konsideruar si ambasador të vendit tonë, mirë po, zakonisht është një ambasador për 2-3 milion banorë, ne kemi 3 milion ambasador për 2 banorë që kanë ngelur këtu. Zonja Kuçala, ishte një koment fundit? Atëherë, unë kam thirrje për çdo të ri si Gledisi, që në përmjet vizionit, në përmjet eksperiencës që ta kanë fituar, në përmjet energjisë që kanë të rinjtë, të kthehen, të bashkohen Shqipërisë, të kontribojnë për të nxjerrë Shqipërinë në batakun që ka rënë. Shqipëria ndodhet vërtet në rrezik dhe ne ja kemi borxh këtij vendi për të nxjerrë nga pika ku ka rënë. Dhe kjo bëhet vetëm nëpërmjet të rinjve, të shkolluar, të mirë shkolluar, të talentuar, po mbi gjitha që e duan vendin e tyre. Se nëse ti do dihen patjetër që do të vendin tënd. Kështu që këto janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Kam thirrje për çdo të ri dhe të re që na ndjek nëpërmjet televizionit, çdo ekselent, çdo student ekselence që të luftoj për vendin e vet. Jo për partin. Unë nuk dua të vënë fokus partin. Të luftojmë për vendin. Shqipëria ndodhet në rrezik dhe ne duhet bëjmë gjithçka për të shpëtuar Shqipërinë. E kuptoj. Ardhmën e fëmijëve tan. Sigurisht. Dakor, zonja Kuçala, faleminderit për mesazhin tuaj. Ndërkohë, mbyllim këtu këtë hapësirë, miq të dashur, do të kalojmë tani të flasim pak për fushatën, do të kemi një situatë dhe një panoramë më të qartë për Gramshin apo jo? Pas pak do të kemi zotin Hasim Çekrezi, është kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë për qytetin e Gramshit. Ndjekim materialin dhe kthehemi sërish.